Mis Prismus, një nga të njarët e mlaja në botë është edhe vdekja në aksident i Ibrahim Raisit ose presidentit Iranit. Raisi është një nga ato njerëzit e fort të regjimit të Ajetullave, njeriu besnik i Ajetullah, liderit suprem Ajetullah Khomeini, i cili sigurisht është edhe një nga ato figurat e lindura me dhe ardhura me revolucionin, ka qenë vetëm 19 vjeç, kur Ajetullah Khomeini bëri revolucionin e tij në Iran, ka mbetur jetim që 5 vjeç, një familje klerike shit, i edukuar me frymën më të ashpër, pikërisht të regjimit, dhe pjesëmarrës në të, siç është përshkruar në moshën 19 vjeç, duke u bërë pastaj edhe një nga eksponentët e lartë të regjimit të Iranit, si prokuror, si drejtues gjykatës, si zëvendës prokuror i përgjithshëm dhe drejtues i drejtësisë iraniane. Me Raisin është formuar edhe policia e moralit, ajo policia e cila sigurisht godet ashpër, njerëz, sidomos gra dhe vajzat, cilat nuk vishen mirë, por dhe burra, meshkuj, kur nuk silen si dua ata ose si do regjimi, me veshjen edhe mënyrën e të folit ose mënyrën e të sjellurit. Policia e moralit është një nga ato mrekullitë e shpikura në Iranin e sotëm, të regjimeve klerikale dhe sidomos dogmatike shitet Iranit, të ngjashme, pjesërisht të ngjashme, largo pjesën fetare, të akuzave tona dikur në kohët e nverit, pse i ke pantallonat kauboj, ose pse mban baseta, ose pse vesh fundin e shkurt. Raisi është i famshëm për rrymën e ashpër të tij, edhe si prokuror, edhe si drejtues gjykatës, duke filluar nga vitet 88-89, si prokuror, zëvendës prokuror, prokurori i Iranit, edhe sidomos në Teheran, në ekzekutimin me gjyqje somarje, me tre vetë gjysej, të pothuaj 5.000 kundështarve politikë. Gjyqë pa prova, pa fakte, pa asgjë fare, dil për para dhe ekzekutoj. Bile ky ishte edhe ai që merrte pjesë, veçanërisht kur ndodhin varje, ekselente. Gjyqje të cilët sigurisht kanë shkaktuar protesta, kanë shkaktuar edhe mos marveshje brënda për brënda regjimit. Me gjithatë, si i përgdhelur i Ajetullah Khamenei, Raisi arriti të bëhesh edhe president. Bëhesh president edhe pse ishte sankcionuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në kohën e sundimit ti ose marrjes së fuqisë ti të jashtëzakonshme, Irani prishi dhe marrëdhëniet në mënyrë të dukshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe kishte kontradiktat më të mëdhaja me, jo vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, po edhe me një pjesë të madhe të shteteve demokratike evropiane. U mundua të lidhet jashtëzakonisht ekonomikisht me Kinën dhe njëkohësisht furnizonte edhe Rusinë, që me fillimin e luftës në Ukrainë. Raisi është një nga njerëzit i cili sigurisht ideoi dhe sulmin me dronë. Vjen mas një konflikti të jashtëzakonshëm me Izraelin, Raisi është edhe nxitësi, armatosi i Hamasit edhe njëkohësisht edhe atyre që konsiderohen Hezbollah, mas edhe grupet e famshme pro-iranian edhe në luftë vazhdoshme me Izraelin, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe një pjesë të vendeve arabet që janë aty përçarës i jashtëzakonshëm në momentet kur në vendet arabe, me sidomos me Egjiptin, me Jordaninë, me Emiratet e Bashkuara të Arabe, fillohen e bëhen negociata për paqen aty, për krijimin e shtetit të Palestinës. Pikrisht atyre ju bëhet në këtë moment ju bëhet ndërhyrje dhe në këtë rast ishte ndërhyrja e Hamasit për kapjen e pengjeve, vrasjen e 1500 vetëve në Izrael tash si pasojë edhe hakmarrja sproporcionale, shpeshherë me viktima
të pafajshme, jo shpeshherë, por në mënyrë definitive me fiktima të pafajshme në rripin e Gazës edhe në zonat ku banojnë palestinezët. Raisi sigurisht që është një nga ato figura emblematike të dyshimte edhe njëkohësisht të forcës që prishi marrëdhëniet edhe me armatosjen edhe çarmatosjen, njëkohësisht me bisedat për pasurimin e uraniumit edhe gati prodhimin e bombës me programin e tyre për ta marrë në raport shumë të ashpër me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shumë vende të tjera të botës. Ai ishte i pari i cili kundërshtonte edhe bisedat me amerikanët sepse sigurisht gjente arsye nga më të ndryshmet, sa herë regjimi ndronte njerëzit dhe sa herë regjimi përkrahte ose nuk përkrahte pikërisht njerëzit e egër të regjimit, dhe sa herë kishte protesta, mos harrojmë se Irani ka pasur edhe protesta edhe ndaj këtij njeriu. Ai ka tentuar të zgjidhet në 2017 edhe pikërisht nga protestat nuk është zgjedhur dot. Megjithëse ishte një besuar i Ayatollah Khamenei. U zgjodh në 2021-shin, sepse opozita iraniane nuk mori pjesë fare, se e dinte kush është. Është një vrasës i opozites. Ti jesh vrasës i opozites, ke kaluar në pushkatim ose në varje dhe njerës të besimit, hoxhallar, klerikal, student, dhe sigurisht që shoqëria iraniane nuk i harron këto, nuk ka pse t'i harrojë. U zgjodh pa opozitë, u zgjodh me pjesëmarrjen më të vogël ndonjëherë në historinë e zgjedhjes presidentëve. Ngjarjet e fundit e bëjnë Raisin një skifter të politikës iraniane dhe sidomos mas sulmit Izraelit në ambasadën e Iranit në Siri, vrasin aty të vetëm në ambasadë të disa eksponentëve të lartë ushtarak, krijoi sulmin e famshëm me dronë nga Irani. Përgjigja, të cilët sigurisht nuk bën asnjë dëm sepse u shpartalluan në ajër si nga Izraeli dhe aleatët e tij që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglia, Franca. Izraeli u përgjigj vetëm sa për të përgjigjur me 2-3 dëme të vogla anësore jashtë qendrave të banuara në mënyrë sigurisht thjesht simbolike pa bërë ndonjë dëm të madh. Dhe këtu përfundoi edhe hakmarrjet e njëri tjetrit. Por sigurisht Raisi është edhe njeriu që sabotonte vazhdimisht, ishte njeriu, sepse vdekja e tij tashmë është e konfirmuar, që sabotonte vazhdimisht bisedat që bëheshin nëpër botë, sidomos në vendet arabe, për paqen në Palestinë, vendosjen e territoreve dhe firmat në rregullim, në proporcion për autoritetin palestinez, të cilën sigurisht Irani nuk e merr me të mirë. Nuk e merr me të mirë sepse leverdia politike e skifterëve në Teheran është që asnjëherë mos të ketë paqe ai vend. Dhe sigurisht kjo leverdi e këtyre skifterëve në Teheran përputhet edhe me leverdinë e skifterëve në Tel Aviv dhe në Jeruzalem, skifterëve izraelit që edhe ata nuk duan kurrë një paqe të qëndrueshme për Palestinën. Dhe ky është momenti tragjik, po themi, momenti i jashtëzakonshëm që vjen pikërisht në kohën e sotme. Operacionet ushtarake të Izraelit vazhdojnë dhe njëkohësisht tashti kemi edhe problemin e madh të zgjedhjes së një presidenti të ri në Iran, i cili duhet bëhet brenda 50 ditëve dhe që sigurisht e gjen Iranin në konvulsion të jashtëzakonshëm. E gjeni Iranin me një lider suprem, keni parasysh se presidenti aty është gjithmonë në kontrolin e madh të liderit suprem që është Ayatollah Khamenei, dhe patjetër duhet të jetë një prej të besuarve të tij. Në një moment që vjen një lider më moderator Irani, sigurisht hapet e bizedonet me Perëndimin e me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por një moment që vjen një lider konservator, një lider i ashpër ndaj Perëndimit, gjithmonë raportet me pikërisht këtë fundit keqësohen dhe sigurisht në këtë rast e psojnë jo vetëm Irani me
presionin që i bëjnë bota perëndimore dhe embargot e jashtëzakonshme, por njëkohësisht edhe bota arabe e cila futet në ferment duke u sabotuar me anë të grupeve paramilitare që i mbështet Irani. Hezbollah dhe Hamasi janë sigurisht dy grupet e mëdha, të cilat jo vetëm që janë të armatosur, por kanë edhe para për të prishur sa të duash edhe armatim sa të duash në këtë rast. Vjen në ky moment i cili sigurisht në një vend të rëndësishëm siç është Irani, keni parasysh drejtuar nga një plak tashmë 85 vjeçar, i cili për Shqipërinë ka thënë që është një shtet shejtan, demon në shtet i vogël, shejtan dhe demon në Adriatik, në Evropë. Dhe sigurisht që kanë bërë dhe sulme këtu këne, sulme nga më të ndryshmet. Dhe pikërisht ne nuk kemi më tashi, kemi prishur edhe marrëdhënie diplomatike me Iranin. Por gjithsesi, për botën është e rëndësishme që Irani edhe bota arabe të stabilizohen në një farë mënyrë edhe në komandë të një shteti të tillë, kaq të madh, sigurisht shumë të bukur edhe me sigurisht me njerëz shumë të zot. Të vinë njerëz që bëjnë punën në paqe dhe në harmoni edhe me botën.